Pse s'kanë të drejtë? Çfarë do gjejnë këta prova më shumë? S'kanë të drejtë? Të hetojnë kryeministrin, të hetojnë kryeministrin përderisa emri i tij përmendet në këtë akt pa di? E para nuk kanë të drejtë ligjore, e dyta nuk kanë moral politik. Shqipëria duhet ndërgjegjësohet që nuk ka dy Amerikë. Amerika është një. Dhe nuk mundet të trajtojmë Amerikën me dy standarde. Kur Amerika akuzon Berishën për të inkriminuar dhe shpall non grata, e konsiderojnë Amerikën të korruptuar dhe të blerë nga Sorosi. Kur Amerika vënë në akt akuzë kryeministrin e Shqipërisë, Amerika që ka e drejtë. Jo. Amerika është një. Dhe është ajo e cila ka vendosur në akuzë dhe të dyshuar për krime të gjithë liderët politik shqiptar. Duke filluar nga Ilir Meta, Luizim Basha, Sali Berisha edhe Edi Rama. Në qoftë se do ketë një protest për të rëzuar të katër dhe për të hetuar të katër, unë do t'isha i parin kryet asaj proteses. Ajo është protest popullore. Po në qoftë se do kemi protest të njërës band për të hetuar tjetërën, atëherë kemi interesa mafioze në këtë histori. E dyta, nëse do ketë komision hetimor, le të ngrihet parlamenti mbi kryetarët e partive. Po. Pse duhet hetuar Rama dhe s'duhet hetuar Berisha, që Amerika e deklaron non grata dhe të përfshirë me krimin? Pse duhet hetuar Rama dhe nuk duhet hetuar Basha? Nuk mund të ketë dy standarde, o asnjëri o të katërt. Nëse duam të ndërtojmë shtet, e kuptoj, dhe të gjejmë të vërtetën dhe të ndërtojmë kauza popullore, duhet i vendosim të barabartë përpara ligjit të katër liderëve.